aq sa ne vlerësojmë dhe mbështesim antarësimin e Malit të Zi, po aq mbështetës jemi për vijimin e këtij procesi me antarësimin e vendeve të tjera të rajonit, që aspirojnë dhe përpiqen realisht për integrimin në aleancë. Në këtë kontekst dhe frymën e konsolidimit me lidhje të sigurisë në rajonin tonë, Shqipëria shpreson që vendet aleate do të sqarojnë në kohën më të shpejtë mundësinë e afrimit dhe institucionalizimit të marrëdhënieve të NATO-s me Kosovën. Bindja jonë është se në këtë rajon nuk duhen lënë zona gri dhe duhen eliminuar të gjitha potencialet që mund të shfrytëzohen nga e keqja me të cilën përballemi bashkërisht.